kalu shumë vite, edhe kam thonë gjithmonë, nuk duhet vdes para që ta blej këtë makinë. Kjo është reale, vërtet. Unë të kjo makinë prekna. Nuk e di sa ndjeni, po edhe mishi i trupin kretë për këtë. Se kam pas vërtet ëndër që fëmi, po ju themi gjanë, një ëndër që është me punë, çdo gjë u arrit ka. Unë quhem Fatjem Bra, jetoj në Danimark që 20 vite. Pasioni im të këto makina ka qenë që fëmi, po të shi e shfërcu më shumë. Falë edhe ekonomisë, punën që arris për të abo për t'i kem këto makina. Unë kam një detailing center, që është, jo që është, po është më e madhja në Skandinavi, sot për sot. Dhe pasioni im është të këto makinat e vjetra është shumë pasioni madh. Çdo makinë ka të pozicionin e vetë. Po të vjetrat, unë jam shumë më i smurë. Për punën e detajeve, polishit, e shumë gjëra tjera, që mund të arrisim të një makinë se dalë një perle vërtet. Se dalë më bukur që se ka nxjerrë fabrika vetë. Atë ditë që e mora këtë makinë, unë i kam diku kësaj makine 24 orë, pa shku në shtëpi fare. Vetëm detajet, edhe akoma ka prapë. Një makinë nuk maron kur me detajet. Por, arrita të qoj një maksimum. Timin për 24 orë, pa shku në shtëpi, vetëm kafe kam pija si gjatë tjetër për të arrit si të shoh me gjatë bukur. Ishte perle nga fillimi, po unë jam pak më shumë i smurë për makinat si normale, edhe arrita të bëj pak më të bukur. Po bukuria nuk ka fund. E vetëmi gjatë që i kam lëvizë saj makine është sistemi i shkarkimit, të më thonë marmita. Ate e kam bëth, e qova të një fabrik që quhet Zenvo, që prodhon Zenvo. Makina Zenvo është një makinë sportive, motor AMG-ja, që është vazhdu Zenvo nga AMG-ja ka vazhdu atë suksesin e vetë. Sot ajo makinë bon 1.5 milion euro një Zenvo. Për fatin tim, ajo tip makine bëhet në Danimark, edhe prodhohet në Danimark. Me aftësinë e rrjetit shokëve që e miqve, arrita që limitit futet të Zenvo. Aty kam humbë kohë një 7 muaj ditë deri ku është bërë shkarkimi marmitës, se është bërë punim dore e gjitha. Edhe aty kanë rritë kuajt e fuqive se shkojnë nga 320 deri në 360. Por vërtet është një kënaqësi të bësh një punim tillë, jo vetëm zhurma, po e ka një zhurmë aq shumë tëmbël, se shumica ndrodh, jo shumica, po ka tipe se i bëjnë zhurme, do japin më shumë volum zhurme, do japin më pak. Por kësaj ka shku standardi perfekte. Për këtë zhurmë që ka, unë për vete që jam shumë i adhurus i W124 E500-shit, akoma nuk kam dëgju këtë lloj zëri për marmit. Është me valvë, ti mund t'i jepsh ga sa dush minimum, po nuk jep
do nuk ka shumë zhurmë. Pa u fut në gjirat e motorit, pastaj hapet valva mrapa. Ishte shumë interesant ajo, që i bëj telefoni, tham, do të bëj marmit kështu. Tham, nuk bëjmë marmita, normale, Zenvo është shumë e vështirë të futesh të kompania Zenvos. Por më pyeti, çfarë makine ke? Thash, kam një E500 limitit, nuk ka mundësi të kesh një 500 limitit, është e pamujtme. Thash, një e kam, tash i dy ndoshta s'jam, por një është. Okej, çom tani video. Çova i video, kur e pa më bëni telefon direkt. Këtë makinë do ta shoh thamë. Sinqerisht, marr makinën me karatres qohet te Zenvo. Pronari i Zenvos është një video, po futet në Instagram timin, është një video se pronari i Zenvo shtrihet te kjo makinë. Edhe thotë, këtë do ta bëj unë, thotë. Nuk i bëj, po këtë makinë do ta bëj unë, thotë. Nuk kam pa makinë më të pastër deri më sot për E500. Koha ishte nga vitin 90, vazhdojnë të bëhen këto, se ishte konkurenca BMW-s me 5. Dhe Benzi deshte të futet konkurencë BMW-s. Ata e dim gjithë se gjithë një Benz BMW janë hangër gjithmonë. Bashkëpunimi ishte tepër më i fortë pastaj ku Porsche e mori në dorë që bani pjesë janë gjitha Mercedes. Po Porsche arriti ta mbyllë këtë makinë. Këtë projekt që e nisi. Kjo ka qenë edhe është e vërtet, kur është bë kjo makinë në Stuttgart, edhe punojësit e Porsche nuk kishin drejt futën të ai seksion ku është bë E500. Këtë e kanë verifikuar, me kanë pas shok, miq, se kanë punu të Porsche në atë kohë, nuk kishin drejt futën shofin në E500 se si është bë. Edhe akoma sot besoj se nuk ka njeri që e di detajet e E500 që arritin në këtë perë që është sot. Kjo është pak më special që është W124, E500 Limited. Limited bën që tjetë kjo makinë limit, që nuk ka ku të shkoje më lartë për gjonat që ka dizajnin e Limited. Motori është i njëjtë si me qenë një E500, por kjo ka të gjona më ekstra që kalon Limited. Këto makina kanë zgjatë 3 muaj ditë të bëhet një makinë. Për në atë kohë ishte shumë e lartë, po edhe sot nuk arrin dot se të bëjnë një makinë tillë se 33 muaj në punime që dalën rrugë. Se është një kosto maramense. Në atë kohë bënte kjo makinë $80,000, $90,000 për në atë kohë. Sot është e pamujtme me kjo makinë të bëhet edhe herë të futet në rrugë, se do ketë një kosto sipër €1.000.000. Dizajni i kësaj vjen nga dizajni italian Bruno Sacchi, që ka arritë bëjë një mrekulli për ato koha. Sigurisht, si që thash edhe para, Italia për dizajn, s'kemi koment. Por, për të 124, 5 që ndryshon me 124, janë do detaje në fakt, për ato që e din çfarë është, mund të dallojnë shumë shpejt. Po për ato që nuk e kanë shumë idenë, kësaj tip makine, ju duket një thjesht 124 i thjesht. Por kjo ndryshon parafrangat e para, është para kolpi, mbrapa kolpi, që ndryshojnë këtë si makinë, normal edhe disqet që ndryshojnë, të kjo ndryshojnë që është limitit. Para kolpi para ka edhe fregjot poshtë, parafrangat si që shifni janë shumë më të fryme, si para, si mrapa. W124 në kohën e vitin 90, kur është prodhu kjo makinë, ka qenë aerodinamike më mira që është bërë për në atë kohë. Por prep sot e mban atë status, është makina më mira për aerodinamike. Kur e shef si makinë duket një pjesë katrore, si me qenë një blok, po aerodinamika kësaj është një maksimumi që e ka arrit Benzi në atë kohë dhe deri më sot akoma si nuk është afru makinë tjetër për ta kap këtë aerodinamik që është bërë.
Sot makinat Mercedes AMG janë bërë me turbo, biturbo, dhe nuk është ai motori, ajo karroceri që ka qenë para shumë viteve. Është masë normale se sot është biznes çdo gjë. Edhe bëhen makinat më shumë janë plastike, motorat shumë më të vegjël se këto që kanë qenë para shumë viteve. Kjo është total tjetër. Duhet ta provosh për ta kuptuar se çfarë adrenaline t'jep kjo makinë. Unë kam edhe do të tjera nga këto të vjetër, kam një E55, një Evo Nish dhe një AMG si kjo W124 është 3.4 motorin, po kjo është një perle vërtet. Kam pas C3 Auda, edhe e du Audin prap, jo se nuk e du, por kjo është komplet total tjetër makinë. Pjesa motorit e kësaj është me 1.9. Me një V8 motor që ka në 32 valva, fituese e garave të Le Manit ato vitet e para. Motori është shumë i fuqishëm, kabina është as shumë kompakte. Du ta provoni, shpresoj ta provojë një njeri që është adhurues i Benzit. Shpresoj ta provoje, pastaj mund të flasë se kjo nuk s'ka koment. Kjo jep një siguri shumë të madhe në fakt, se e para është frenimi i kësaj, është sistemi i Brembos. Timoni i kësaj është shumë i saktë. Fal motorit fuqishëm që ka kjo, 500 e zgjeron, makina është shumë më e gjanë se të tjerat dhe jep një stabil në rrugë pa përshkruar. Është shumë stabile në rrugë. Mund të futesh me 170-180 kthesat motoban, pas i lloj problemi, normal goma do të bëjnë edhe vetën se t'jenë gomat e mira, por është vërtet është vështirë të përshkruhet kjo makinë se si ecë në rrugë. Po ajo që na boni të dyve në fakt, edhe këtë shokun që e kish me vete që është një ekstrem i adhuruesi i W124-shit, ishte një perl, kur ecim në rrugë me të, ishte e papërshkrume. 170, 180, 200, u fushim kthesa, makina rrinte, si me qenë shina trenit. Ishte pa besueshme. Për në atë kohë ka qenë maksimumi i Benzit që ka dhënë Benzin atë kohë. Po edhe në këtë kohë, se këto nuk ka turbo, s'ka kompresor. Është si i bje kjo, më falni se si i bje shqip, su moqo. Motor i pastër, pa turbo, pa kompresor. Nuk arrin as kompresori, as turbo, t'jape këtë knajsi, këtë eci në rrugë, si që ka kjo. Po nuk është makinë se të lëvizësh për ditë, të bësh të rrugë të gjata. Jo se nuk përballon rrugën, po është thjesht ajo e fiksimi im që do ta mbaj këtë makinë si me qenë një kukull. Por e mora vendimin të nisna me këtë makinë. Vërtet kam marrë disa herë në Shqipëri me makinat ndryshme. Me makina shumë të fuqishme, me motor, me V8, por kjo ishte komplet tjetër makinë. E vetëmja gjë që është negative të kjo, nuk ka vend ku të pushosh që të flesh rrugës. Se kjo është sportive edhe nga mrena ka sendile të Recaro sendile. Edhe ka vetëm 4 vene, nuk ka 5 vene. Kjo është bënë atë kohë, se kur e ka bë poshtë që këte nuk kishte vend se tjetë transmisioni edhe
edhe pjesa e shkarkimit që quhet marmita. Edhe u desh të pak të zgjarohet më shumë pjesa e brendshme e makinës, mesi makinës u desh të jetë më e gjatë se të ketë vend për transmisionin dhe marmitën. Sendilet e kësaj janë me memorje, timoni është me memorje, edhe klimat që janë këto tre gjëra që i ka digitale. Shumë më të avancume që në atë kohë që janë produkte makina kanë qenë manuale, kjo i ka digitale. Këto tre gjëra që janë. Edhe tapetet e poshtme që janë qepme për rreth, është një lloj qepje dore që kalon limitit, siç është dizajno sot. Ka bomblën e gazit larg qoftë, po u bën aksident plasi një zjarr, ka bomblën e gazit për të fikë zjarrin, e ka poshtë sendiles. Sendilet e këtyne janë të limituara, që quhet limitit në fakt, që ndan me E500 e thjesht, janë sendilet e kësaj, janë bërdurat e pragëve që futesh mrena, diset e kësaj që janë edhe që japin atë që bëhet limitit. Janë shumë gjëra të tjera, po impakti i parë që mund ta shohini që është limitit, janë diset edhe kabina. Se kabina ndryshon e gjitha me një E500 thjesht. Ishte e vështirë ta kemi sigur çfarë target mërë, se kishte E500, se në Danimark mund të porosish target me emër, mund të vesh edhe emrin tim, çdo lloj emri mund të veshish makinë, po kur është makina E500 limitit, për mendimin tim kjo është targa më e preferuar për këtë makinë. Kjo targë është për 9 vjet, është imja personale si targë. Mas 9 vjetëve, këtë mund ta paguaj prap, edhe është prap targa ime dhe 9 vjet tjera. Por mund ta lëviz këtë targë, mund ta çoj edhe te makina tjetër. Thjesht do bëhet regjistrimi i makinës tjetër. Po kjo targa është blerë për këtë makinë dhe do ngelet te kjo makinë. Kam një dhuratë nga një shoku imi Beskolasi. Kam një mini makinë. Shpresoj një E60 ose një limitit. Ai person që do të jetë shqiptar, që do ta marrë një E500 limitit, unë do vija postafat nga Danimarka t'i bëja dhuratën që kam marrë unë. Të t'ja bëja ti personi tjetë, vetëm t'jetë shqiptar. Se t'arrisë të investoje me një makinë të pastër. Se E500 ka plot rrugës, po të kape një makinë vërtet sigurt, të pastër, është shumë e vështirë për të gjetë, po ai person që e gjen, ai shqiptar që do jetë, unë do nis në apostafat për një dhuratë nga Danimarka te ai person. E60 nuk ka koment, atë shpresoj ta ketë çdo njeri, po është e vështirë. Ajo makinë është shumë e vështirë të kapet. Kur isha fëmijë, moshën 13 vjeç, 14 vjeç, unë pash një 500, për herë të parë që pash një 500. Kishim pa W124 shumë, po kur pash një 500, humanitan këtë makinë, shikoshim çfarë është, se kishim idenë çfarë është. Dhe nga fëmijë e kishim men atë, do vjen një ditë ta arris ta bëj këtë makinë timen. Dhe seriozisht, ka shumë vite që unë e kam ndërru këtë makinë, s'po tham për ta parë në internet, se në internet e kam pa, nuk kaloshin 2 ditë pa këtë makinë, dhe pa fol për këtë makinë.
po ishte e vështirë ta gjej një makinë tillë që tjetë 100%. 100% është e pamujt me ta gjesh, po tjetë shumë mirë në gjenje. Kam kontrollu shumë vite, edhe kam thonë gjithmonë, nuk duhet vdes para që ta blej këtë makinë. Kjo është reale, vërtet. Unë të kjo makinë prekna. Nuk e di sa ndjeni, po edhe mishi i trupin kretë për këtë. Se kam pas vërtet ëndër që fëmi, po ju themi gjanë, një ëndër që është me punë, çdo gjë u arrit ka. Dhe jam shumë i bindën se njeri që e do një gjë, po që të ketë seriozitet në punë. Atë gjë që ka ëndër do ja afroj Zotit, jam i sigurt. Mu mi afroj për veti, do t'ju afroj edhe gjithë tjerëve, ato që punojnë edhe japin një, që të thamë, po prep do dalë të rjeti, se pa rjet nuk ka asnjë gjë, pa miq nuk bëhet asnjë gjë. Mund të kesh milionat në shtëpi, po s'patë rjetin nuk ke asnjë gjë. Se të kesh rjetin dhe njerëz të mirë, t'jesh edhe vetë, s'ka njeri perfekt sot, po t'jesh në rrugë të Zotit, çdo gjë arritet. Ata jam shumë i sigurt. Unë arrita diçka që vërtet e kam pas në ëndër që fëmijë dhe shpresoj t'ja u la fëmijëve të mi këtë makinë. Edhe fëmijëve të mi, edhe ato shpresoj që ta lajnë për këtë makinë.